hapësirave të pafundme të lirisë me frikën dhe ankthin e asaj që po linin pas. Ky eksod në trajta biblike la pasoja të thella tek çdo familje shqiptare. Me qindra të rinj humbën jetën në det e male, në kërkim të një jete më të mirë, ndërkohë që mijëra të tjerë u ndan përsëgjalli nga familjet e tyre. Dinjiteti i shqiptarëve në përkëmbej në radhët e gjata të ambasadave pa mundur të merrnë një vizë. Fal angazhimit të jashtëzakonshëm të demokratëve në përmbushjen e detyrimeve, u mundsua lëvizja pa viza në hapësirën Schengen. Shqiptarëve ju kthye dinjiteti. Congratulazioni a tutti gli amici albanesi per questo successo che vi siete meritati. Përgëzoi veçanërisht ministrin Basha për lidershipin e tij lidhur me modernizimin e policisë në Shqipëri. Dua të falenderoj autoritetet shqiptare, veçanërisht kolegun tim zotin Basha, për gjithë përkushtimin e tij mjaft rëndësishëm për energjitë dhe punën që ka bërë për të arritur në këtë regjim të vendit për heqjen e vizave. Pra, kjo është një arritje e madhe. Shumë të emocionuar, njëkohësisht dhe shumë të privilegjuar që jemi në studentë të parë të cilëm do shkelim ëndrrën europiane. Sigurisht që procesi i liberalizimit të vizave është përmbyllja e një ëndre mjaft të dashur për shqiptarët. Që hap siparin e një Europe pa mure. Rrëzohet dhe muri fundit që ishte muri i Schengenit. Përmbytja e regjimit Atëherë, përshëndetje të gjithëve. Sot siç e pat, është një ditë e veçantë në ditën e Akademisë Politike për këtë vit, sepse është 9 vjetori i liberalizimit të vizave dhe do doja një duartrokitje për këtë arritje madhore që në drejtimin e Partisë Demokratike i riktheu dinjitetin qytetarëve shqiptar, por mbi gjitha të rinjve shqiptar. Të nderuar pjesëmarrës të Akademisë Politike 2019, të dashur student, maturant, antar të Forumit Rinor të Partisë Demokratike. I dashur Tobias, drejtori Fondacionit Konrad Adenauer në Tiranë, i dashur Florian, drejtori për Ballkanin Perëndimor, i dashur Christian Kremer, zëvendës sekretari i përgjithshëm i Partive Popullore Europiane që ka ardhur enka sërish këtë vit për këtë aktivitet në Tiranë, e dashur Natali, që sot ka ardhur të flasësh në emër të CDU-s dhe Sekretariatit Marrëdhënieve me Jashtë, shumë i dashur lideri historik i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, dhe shumë i dashur kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha. Dua ta nis fjalën time në fakt me një falënderim të madh për gjithë të rinjtë e trejat, antar të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, një pjesë e mirë e tyre studentë e kësaj akademie, të cilët që prej tërmetit të 26 nëntorit janë në terren duke u ardhur në ndihmë banorëve me ushqime, veshmbathje, ilaçe dhe suport konstant njerëzor. Natyrisht nevojat e tyre të mëdha pasi kanë humbur gjithçka ne nuk i përmbushim dot, por ama i kemi treguar se jemi me ta. Jemi pranë tyre duke u mundësuar që të paktën të kenë ushqim e një batanie të ngrohtë për të larguar këtë dimër të acartë. Për këtë solidaritet meritonin mirënjohje jo vetëm nga unë, por nga çdo i ri që jeton sot në Shqipëri. Ju faleminderit. Me sa duket në fakt dhjetorët janë një sfidë e madhe për rinin shqiptare, nisur me dhjetorin 90, atëherë kur nisi dhe rënja e regjimit komunist. Tek dhjetori 2018, kur rinia i dha një goditje të fortë, fatkeqësisht jo përfundimtare, regjimit klientelist dhe korruptiv të Edi Ramës, dhe këtij dhjetori 2019, dhjetorit të sprovës madhe. Të rinj treguan sërish se ishin padyshim lartësinë e misionit tyre. Rinia ashtu si e gjithë shoqëria po kalon prej vitesh momente shumë të vështira, probleme të cilat sa vinë dhe shtohen. Brain drain, ikja e trurit të rinjve e rendit Shqipërinë në vendin e parë në Europë. 35% e studentëve sot me një diplom bachelor dhe 30% e studentëve në përgjithësi synojnë të ikin jashtë vendit. Ndërkohë që niveli i gjendjes ekonomike të studentëve shqiptar është sërish në përmasa alarmante krahasuar me vendet e tjera. Sipas raportit të Gallup, mbi 79% e të rinjve në Shqipëri dëshironin të largoheshin vitin 2018 për shkak të varfërisë, papunësisë, përjashtimit social dhe korrupsionit. Qeveria në vend që të adresojë këtë fenomen shqetësues mundohet në fakt të manipulojë shifrat, po ju jap vetëm një shembull. Vetëm për vitin 2019, niveli i papunësisë tek të rinjt sipas Instatit, pra institucionit shtetëror të statistikave, është vetëm 20.9%.
Sipas ILO-s, organizatës botërore të punës, ky nivel është 32.8%. Ndërkohë që sipas anketës kombëtare Rinia në Shqipërinë e 2019-s, plot 73% e të rinjve të intervistuar e kanë adresuar papunësinë si problemin e tyre themelor dhe kryesor. Shumë me qindra e mijëra të rinj në fakt kanë mbetur pa shkollë pasi nuk janë në gjendje të paguajnë tarifat e edukimit. Rënja e demokracisë, mungesa e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, fenomeni i shitblerjes votës, bashkëpunimi i krimit me politikën, një sistem drejtësie tërësisht në funksion të pushtetarëve, cënimi i lirisë fjalës, janë fenomene që kanë bërë që vendi ynë të bëjë hapa pas, duke nxitur dëmshuar emigrimin e të rinjve dhe intelektualëve dhe fatkeqësisht asaj shtrese që çon përpara çdo shoqëri, shtresës mesme. Por në këtë dhjetor 2019-s, unë jam shpresë plot se do të dimë të jemi në lartësinë e misionit ton për ta shëmbur murin që na kanë rrethuar dhe për të kthyer shqiptarëve mundësitë për të jetuar më mirë. Mundësitë për arsim, për shëndetësi cilësore, e mbi gjitha për të ringritur demokracinë mbi themele shumë të forta, që të mos ketë tërmet korruptiv që ta lëkundë atë. Shqipërisi duhet tashmë një leadership i ri, një leadership ndryshe. E provuam këto vite modelin që ofroi kjo qeveri dhe rezultatet i njihni ju në fakt, të rinjtë e këtij vendi më mirë se kushdo. Ndaj kjo sprovë, kjo sfidë, ky besim i madh bie pikërisht mbi ju, zoti Basha, mbi kryetarin e Partisë Demokratike. Këto të rinj e mira të rinj në gjithë Shqipërinë tashmë syti kanë drejtuar nga Partia Demokratike, pasi kanë humbur besimin plotësisht tek leadershipi aktual i qeverisë shqiptare dhe tek propaganda që na ka marrë frymën dhe shpresën. Ndaj jam i bindur se në programin qeverisë së Partisë Demokratike, shqetësimet dhe problemet e të rinjve do të zenë një vend kryesor, duke mundësuar kështu si fillim rikthimin e normalitetit në radh të parë në vend dhe më pas të mundemi të riflasim sërish për brain gain, thithjen e trurit, rikthimin e më të mirëve në vend, pasi për fat të mirë potenciali më i madh i Shqipërisë ka qenë, është dhe shpresoj se do të jetë për herë rinia e këtij vendi. Ju faleminderit. Duke qenë se patëm edhe një mini incident le ta quajmë që të prishi syrin e keq, do doja shumë që fjalën t'ja jap drejtori të ri të Fondacionit Konrad Adenauer në fakt në Tiranë, një djalë i ri që ka bërë dhe dikur karrierë politike në Junge Union, Forumi Rinor CDU-s, i cili sot drejton zyrën e Kasit në Tiranë, një mik i mirë që nga dita e parë që ka ardhur të punojë në Shqipëri, fokus të punës tij dhe kryefjalë ka patur rinin. Fjala për ju Tobias Rudershoff. Lieber Belind Kilici, lieber Lulzim Basha, sehr geehrter Professor Sali Berisha, lieber Christian Kremer von der Europäischen Volkspartei, liebe Nathalie Herberger vom Büro für Auswärtige Beziehungen der CDU Deutschlands, lieber Florian Feierabend aus der Zentrale der Adenauer Stiftung in Berlin. Im Namen der KAS Albanien begrüße ich Sie und euch, liebe Freundinnen und Freunde von der FRPD, heute alle ganz herzlich zur Political Academy 2019, welches wir gemeinsam mit dem Jugendforum der Demokratischen Partei Albaniens organisieren. Ju përshëndes të gjithëve shumë përzemërsisht me rastin e fillimit dhe hapjes së Akademisë Politike për Forumin Rinor të Partisë Demokratike në bashkëpunim me Fondacionin Konrad Adenauer. Das Thema Förderung von Nachwuchskräften und jungen Leuten genießt in der nationalen und internationalen Arbeit der Konrad-Adenauer-Stiftung einen zentralen Stellenwert. Tema e promovimit të punës me rinin gëzon një mbështetje shumë të veçantë dhe është një prej prioriteteve të Fondacionit Konrad Adenauer. Durch die Förderung der jungen Personen mit Hilfe verschiedenster Aktivitäten wie Kompetenztrainings, Workshops, Planspielen, Stipendien engagiert sich die KAS in der politischen Bildung und leistet einen Beitrag zur Förderung von Jugendlichen. Fondacioni Konrad Adenauer ka një sër aktivitetesh dhe merr një sër masash për promovimin e të rinjve. Duke përmendur këtu akordimin e bursave apo aktiviteteve të tjera dhe puna me të rinjt është një prej aspekteve qendrore të fondacionit. So kann und möchte die KAS auch in Albanien einen Beitrag zur Entwicklung
einer konsolidierten Demokratie leisten. Dhe kështu Fondacioni Konrad Adenauer dëshiron të jap kontributin e vet në konsolidimin e të rinjve në Shqipëri. Wenn wir die Lage der Jugend hier im Land betrachten, Nëse do të shikonim situatën e të rinjve këtu në Shqipëri, so stellen wir fest, dass diese weiterhin sehr ernst ist. Belindt hat eben einige Zahlen genannt. do të shikonim që situata është shumë serioze. Belindi përmendi disa shifra, statistika. So ist die Jugendarbeitslosigkeit zwar leicht zurückgegangen, liegt aber zum Beispiel noch immer weit über 20%. Shifrat e papunësisë janë ulur, por janë ende në vlerën prej 20%-sh. Und viele junge Menschen haben weder einen Arbeitsplatz noch befinden sie sich in Bildungs- Shumë të rinj ndodhen të papunë apo nuk kanë fare një marrëdhënie të arsimit profesional. Die negative Wahrnehmung und Realität der wirtschaftlichen Lage im Land ist auch maßgeblich für den Auswanderungswillen albanischer Jugendliche. Realitetit është shumë domethënës dhe karakterizon dhe shpresat për të ardhmen të rinjve në Shqipëri. Je nach Umfrage wollen bis zu 80% der jungen Albaner aus ihrem Heimatland emigrieren. Anketave të ndryshme pothuajse mund të themi që 80% e të rinjve kanë shprehur dëshirën për të larguar nga vendi. Das reißt viele Lücken, auch was das soziale und ehrenamtliche Engagement angeht. Kjo në fakt ka të bëjë edhe me angazhimin social dhe angazhimin honorifik apo vullnetar. Kjo prek pra shumë fusha. Und wie ich gehört habe von Belindt, war auch FRPD leider in diesem Jahr auch betroffen. Forumi juaj këtë vit ka qenë i prekur nga ky fenomen. Wenn Mitglieder und lokal engagierte Jugendliche das Land verlassen haben. Antar dhe të rinj të angazhuar në nivel lokal dëshirojnë apo janë larguar nga vendi, kjo prek dhe punën tuaj. Viele albanische Jugendliche fühlen sich von der Politik, von der nationalen Politik und der Regierung nicht vertreten. Sie kennen sich aber oft in der Politik auch nicht aus und stehen dieser gleichgültig gegenüber. Junge Menschen glauben oft einfach nicht mehr daran, dass sie politische Entwicklung beeinflussen können. Patje shumë të rinj asgjë nuk e kanë optimizmin apo shpresën sepse që mund të kontribonin diçka në politikë. Die äußeren Einflüsse wie der Mangel an Teilhabe am politischen System oder die wirtschaftliche Lage begünstigen, dass sich viele Leute aus Frustration oder auch durch den Existenzkampf zurückziehen. Pra, ka njerëz që nuk ndërmarrin asnjë hap. Janë shumë të angazhuar me luftën për ekzistencën e tyre të përditshme. Die politische und gesellschaftliche Partizipation junger Albaner ist aber gerade heute viel wichtiger denn je. Politike dhe sociale e të rinjve është sot për Shqipërinë më shumë se kur e rëndësishme. Ihr habt die Kraft, etwas zu ändern. Ju keni fuqinë të ndryshoni diçka. Den Politikern zu sagen, dass sie nicht nur an die kommenden Wahlen denken sollen, Ju nuk po mendoni vetëm për zgjedhjet e ardhshme, sondern auch an die spätere Generation. Por jeni duke menduar dhe për brezat e të ardhmes. So ist es ein Anliegen der KAS, erfolgreiche Jugendbeteiligung zu stärken. Dhe në fakt është një prej dëshirave më të forta të KAS-it dhe prej synimeve më të forta për të përforcuar punën e të rinjve. Denn junge Menschen sind nicht politikverdrossen, wie oft behauptet wird. Sie brauchen einfach nur die Chancen, sich zu engagieren. Nuk janë thjesht neveritur nga politika, siç pretendojnë shumë njerëz, por shpesh ata nuk kanë shansin që të participojnë, të marrin pjesë dhe të kontribuojnë. Und ich möchte einfach nur an das letzte Jahr erinnern, wo quasi im Umfeld auch der Politischen Akademie 2018 die Studentenproteste entstanden sind. Was doch ein eindrucksvolles Beispiel war, wie man sich sozusagen als Student gegen die katastrophalen Umstände an den Universitäten wehren kann. Këtu pam se si vetë studentët mund të marrin pjesë për të ndryshuar gjendjen katastrofale të vendit. Die Regierung hat damals die Proteste durch Zugeständnisse beruhigt. Në fakt qeveria e qetësoi vrrullin e protestave duke pranuar një pjesë të gjërave për të cilat akuzoi. Es bleibt aber fraglich, ob diese Zugeständnisse auch umgesetzt worden sind und umgesetzt werden. Por duhet të pyesim a janë vënë në jetë ato premtime, apo a mund të vijë në jetë ato premtime? Hier muss also die Jugendlichen, die Studenten, aber auch die Zivilgesellschaft am Ball bleiben und von der Regierung einfordern. Prandaj nuk duhet të tuteni, duhet të vazhdoni punën, jo vetëm studentët dhe të rinjt, dass diese Zugeständnisse umgesetzt werden. Në mënyrë që gjërat që janë premtuar të vijnë në jetë.
Die KAS tut das dadurch, dass sie Jugendorganisationen und insbesondere das Jugendforum der Demokratischen Partei unterstützt. Adenauer e jep kontributin e vet duke mbështetur para së gjithash Forumin Rinor të Partisë Demokratike. Weil es eine starke Organisation ist, Se në fakt, forumi juaj është një organizatë e fortë. welche die Demokratie in Albanien weiter festigen kann Një organizatë e cila është e aftë ta forcojë edhe më tej demokracinë në Shqipëri. und eine Alternative darstellt, damit junge Leute das Land nicht verlassen müssen. Në fakt, ju paraqisni dhe një alternativë për të rinjt në mënyrë që ata të mos ta braktisin vendin. Ich freue mich daher auf die Diskussion auf den verschiedenen Panels in den nächsten 3 Tagen. Jam I gëzuar dhe pres me kërshëri panelet e diskutimit në 3 ditët në vazhdim. Welches ein sehr breites Spektrum abdecken wird von Këto panele diskutimi do të mbulojnë një spektër shumë të gjerë temash. Von wirtschaftlicher Entwicklung über Tourismus bis hin zu freien Medien. Për sa I përket zhvillimeve ekonomike, turizmit dhe lirisë së medjave. Und ich freue mich auch ganz besonders, dass sozusagen wir als KAS, als deutsche Organisation, Jam madje veçanërisht I gëzuar që ne si fondacion gjerman, si Konrad Adenauer, heute natürlich nicht hier alleine sprechen, sondern dass wir tatkräftige Unterstützung haben von der CDU Deutschlands. Nuk jemi të vetëm këtu, nuk përfaqësohemi të vetëm, por kemi dhe mbështetjen e përhershme të CDU-s nga Gjermania Und von der Europäischen Volkspartei aus Brüssel. dhe të Partisë Popullore Evropiane nga Brukseli. Daher der ganz besondere Dank an Christian Krämer und Nathalie Herberger. Prandaj një falënderim shumë të përzemër për Christian Kremer dhe Nathalie Herberger. Dass sie heute und in den nächsten Tagen das Land besuchen, um sich einen aktuellen Eindruck durch viele Gespräche im Land zu verschaffen. Falenderojmë që do të jenë sot dhe nesër në Shqipëri dhe do të vizitojnë, do të kenë takime të ndryshme për të krijuar një ide rreth situatës në vend. Und auch die Zeit gefunden haben, am Political Akademia der Jugendorganisation, der DP, teilzunehmen. I falenderojmë që gjetën kohën për të marrë pjesë në Akademinë Politike të këtij viti për Forumin e Partisë Demokratike. Herzlichen Dank an alle und gute Tagung. Shumë faleminderit. Falenderoj të gjithëve, ju uroj sukses për zhvillimin e Akademisë. Tërë vitën e kaluar, në 2018-ën, kur ishte era e parë që zoti Kremer erdhi për të përshëndetur dhe Akademinë Politike, në fakt të rinjt, jo vetëm Forumit Rinor, por gjithë Shqipërisë ishin protestën studentore, e cila ishte një sinjal shprese për çdo të ri shqiptar, dhe si vjeta I ka vendosur të vinte sërish, ishte mes nesh, dhe këtë vit I gjenti të rinjt në shërbim qytetarëve, të atyre që u prekën nga tërmeti, dhe edhe në emër ti unë ju falenderoj me krenari për atë punë vullnetare që ju keni bërë. Shpresoj që vitin tjetër në Akademinë e Radhës, nëse zoti Kremer vendos na takoj sërish dhe të vit na përshëndes sërish, ta gjej Partinë Demokratike në krye të qeverisë dhe të rinjt e kësaj akademie duke implementuar politikat e edukimit dhe të rinjve të vendit dhe duke rikthyer shpresën për të rinjt në gjithë Shqipërinë. Zoti Kremer, fjala për ju. Dear Belind Kelici, dear Sali Berisha, dear Lulzim Basha, Zoti Basha, dear Tobias, I dashur Tobias, and dear friends of the Youth Forum of the Democratic Party. Forumit Rinor të Partisë Demokratike. First of all, before I become a bit more political, I would like to express my sadness and my solidarity with the victims of the earthquake that took place here a few weeks ago. But let me tell you that I also found it very touching when I heard that many of you here present in the room were also helping. Which showed to me how much the idea of public service is in the heart of your organization. Dhe kjo më tregoi se sa e fortë është ndjesia e kontributit për komunitetin këtu në organizatën tuaj.
So it's Christmas time. I'm happy to be in Albania again. Periudhën e Krishtlindjeve jam shumë I gëzuar që ndodhem sërish në Shqipëri. And as it is now the second year in a row, I can almost say it is a bit of a tradition. Viti I dytë radhës që jam këtu, mund të them që është kthyer në traditë. That I participate in the Political Academy. Pra, u bë traditë për mua të marr pjesë në çeljen e Akademisë Politike për të rinjt. In any case, please see it as a sign of appreciation for your solid and engaged work. Gjithsesi, shikojeni si një shenjë të vlerësimit të punës suaj, which I know since my own time in the youth organization, in Young Union and in YEP, ka qenë dhe vet antar I forumeve rinore, which unfortunately is already a few years ago. But also see it as a sign of support from the EPP to the Democratic Party. Shikoni vetëm si një kënaqësi time që marr pjesë te ky, por dhe si një shenjë e mbështetjes që do t'ju japi Partia Popullore Evropiane. And as support to young generation that will hopefully get the opportunity to lead this beautiful country into a brighter future, a European future. Pra ne shpresojmë që ju të keni mundësinë për të qenë leadershipi I ardhshëm I këtij vendi, për ta drejtuar vendin tuaj drejt një të ardhme të bukur e të sigurt. Let me tell you that I'm also very happy that we could address the situation in Albania both at the EPP Congress in Zagreb. Më lejoni t'ju them që patëm mundësinë për të referuar mbi situatën e Shqipërisë edhe në Zagreb në Kongresin e Partisë Popullore Evropiane. And also in the meeting of the IDU executive in Washington less than 10 days ago. Por dhe para më pak se 10 ditësh në Washington në takimin e IDU-s. On the one hand, we as EPP fully support the Democratic Party's proposals to reform the Albanian economy to bring jobs and growth to a country. Ne si Parti Popullore Evropiane e përkrahim nismën dhe dëshirën e Partisë Demokratike për të çuar vendin përpara. To bring jobs and growth to a country so that your generation has a future. Për të sjell prosperitet ekonomik në mënyrë që ju si brez I ri të keni prosperitet në të ardhmen. And then, my dear friends, there are the issues Por më tej mund të flas të dashur miq dhe për çështje të tjera si where you have been demanding for change, where we have been demanding for change from the socialist government of Albania for quite some time now. Gjithsesi ne mund të themi që na kanë kërkuar ndihmë edhe nga Partia Socialiste. So I wish I wouldn't have to address those issues again that I addressed already last year, but unfortunately the problems remain largely the same. Që të mos prikja të njëjtat çështje dhe tema si vitin e kaluar, por konstatoj për fat të keq që problemet janë të njëjtat. Therefore, just very briefly, as a reminder, because in Brussels we are aware of the problems that are on the table Mund të here. them që në Bruksel ne jemi shumë të ndërgjegjshëm për problemet që ekzistojnë realisht në vend. There is the issue of separating politics from organized crime. Për shembull, kemi çështjen e ndarjes së politikës nga krimi organizuar, banning people with criminal records from public office, largimin e personave me rekorde kriminale nga postet publike. And as far as we observe it, nothing has been solved here. Dhe megjithëse këto kanë qenë probleme madhore, kemi vëzhguar, kemi parë që asgjë nuk është zgjidhur deri tani. Organized crime eats itself into politics and society of the country. Krimi I organizuar ende ushqehet nga politika dhe jeta shoqërore. And the honest, hardworking citizens are going to pay for this. Dhe janë qytetarët e thjesht dhe të ndershëm që paguajnë faturën e kësaj. Therefore, the EPP has always been very clear. Partia Popullore Evropiane ka qenë gjithmonë shumë e qartë. The EU and the international community must continue to use its pressure on the government to act against corruption and against organized crime. BE-ja do duhet të vazhdojë të ushtrojë presionin e saj
në mënyrë që krimi organizuar dhe problemet e tjera të luftohen në Shqipëri. Issues regarding an independent judiciary are remaining. And then, unfortunately, new issues have come up when it comes to the situation of free media in Albania. Dhe me problemet që kanë dalë kohët e fundit, problemet të reja, për sa i përket për shembull lirisë së mediave në Shqipëri. Let me finally say a few words on the issue of EU accession. Ju lutem, më lejoni të them diçka në lidhje me zgjerimin evropian. Of course, also the long list of unsolved problems by this government hasn't helped discussions in Brussels. Qise dhe lista e gjatë e problemeve të pasgjitura ende nga kjo qeveri nuk ka arritur të na çojë më përpara në bisedat tona në Bruksel. But the position of the European People's Party on this is very clear and has been very clear. Pozicioni i Partisë Popullore Evropiane është dhe ka qenë shumë i qartë. We consider it as a historic mistake not to start accession negotiations with Northern Macedonia and Albania. Ne në fakt pra megjithse ka shumë probleme e kemi konsideruar si një gabim të madh historik mos çeljen e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. The EU is not complete without the Western Balkans and without Albania. Bashkimi Evropian nuk është i plotësuar pa Ballkanin Perëndimor dhe pa Shqipërinë. You can count also in the coming month when the negotiations about that will continue on our solidarity. Megjithatë ju mund të shpresoni dhe të mbështeteni në solidaritetin ton edhe në muajt në vijim sa herë që të trajtohet çështja e hapjes së negociatave me Shqipërinë. Thank you and keep up the good work. Ju falenderoj dhe uroj që të vazhdoni me punët e mira. E përmendëm edhe pak më parë në fakt që dhjetorët janë historik për rinin shqiptare. Kam kënaqësinë edhe në emër tuaj besoj të falenderoj profesor doktor Sali Berishën, liderin së bashku me Azem Ajdarin të lëvizjes studentore 90, vjetorit 90-s, i cili vjen sot për të na përshëndetur pikërisht në datën e 9 vjetorit liberalizimit vizave që u arrit fal qeverisë drejtuar prej tij gjatë kohës që ishte kryeminist. Fjala për ju, zoti Berisha. I dashur Belind, zoti kryetari i Partisë Demokratike Basha, të dashur miq të ftuar, zoti Christian Kremer, Tobias, drejtor rajonal i Fondacionit Adenauer, zonja Natali, të dashur 33-ja, antarët forumit rinor, miq të ftuar. Së pari, ju përshëndes shumë përzemërsisht. Shpreh mirënjohjen time më të thellë ndaj Fondacionit Konrad Adenauer për një mbështetje të jashtëzakonshme që i ka dhënë forumit rinor të Partisë Demokratike, i ka dhënë Partisë Demokratike gjatë gjithë këtyre viteve, ndër më të vështirat që një opozit mund të ketë patur ndonjëherë në Europë, që një opozit e vetme në Europë që përballet me narkoshtetin e vetëm të Europës, por Fondacioni Konrad Adenauer ka qenë për ju të dashur të ri, ka qenë për demokratët shqiptar, një aleat i shkëlqyer, një partner i shkëlqyer, por dhe një ambasador
jashtëzakonisht i çmuar për të paraqitur realitetin dramatik të Shqipërisë pranë fondacionit në Berlin, partisë kancelares Angela Merkel, CDU-s, partisë popullore në Bruxelles dhe kudo. Ne u jemi shumë mirënjohës. Por me që jam në këtë temë, do rikujtoj këtu fjalën para pak më shumë se një muaj të profesor doktor Norbert Lammert, presidentit të nderuar të fondacionit Adenauer, i cili ka qenë njëkohësisht për 12 vite kryetari Bundestagut. Unë mendoj se në 10 vjetorin e fondacionit në Shqipëri, a i mbajti këtu për shqiptarët një fjalim historik. Thelbi i fjalimit të profesor doktor Norbert Lammert, presidentit të fondacionit, ishte se demokracia është e rikthyeshme. Ai solli shemuj. Ju i një tri, por për ata që kanë lexuar, edhe ju ndoshta keni lexuar, për Republikën e Weimarit, për shkarjen e demokracisë gjermane në diktaturë dhe mënyrën. Unë ju them këtu se fjala e profesor doktor Norbert Lammert ishte një apel për çdo të ri dhe për çdo shqiptar. Sepse këtu demokracia po shket në kakistokraci, po shket në një regjim që është vështirë të imagjinohet. Kemi këtë panel me miq të dashur të huaj, miq tanë, por nëse unë u them këtyre sot se njeriu që kryeson ekzekutivin shqiptar vetëm javën e fundit u është drejtuar mediave të vendit pse u thonë, pse ju tregojnë shqiptarëve të vërtetën për dramën e qytetarëve në zonat e tërmetit, u drejtohet mediave dhe ekraneve televizive si qenefe. Unë po ik, thot, në Londër, po ju qytetar hiqni syt nga ato qenefe për ekranet televizive, u drejtohet gazetarëve si Kazan dhe Hale, u drejtohet analistëve, i thot qytetarit, ndryje brenda atë analist për qenin që po lehte, më thoni ju, miqtë e mi, a ekziston kund ky standard në Europë? A ekziston kund ky standard në hapësirën e OSBE-s? Unë ndruaj se përveç Koreas Veriut dhe Venezuelës, një standard i tillë nuk ekziston. Dhe imagjinoni, miqtë e mi, se ky person përpiqet ose do të marrë në një janar kryesinë e OSBE-s. Ju i një tri, dhe ju uroj të mos keni armiq. John Kennedy thoshte dikur, 3 janë armiqt kryesor të njeriut: tirania, smundja dhe varfëria, mjerimi. Por unë do të them ju, prapë s'duhet jemi iluziv.
Po të më pyesni mua cili është armiku më i egër i njeriut. Armiku më i egër i njeriut është ai që dhuron fjalën e lirë. Ai që dhuron fjalën e lirë, ai është i aftë të kryejë çdo krim. Ai fillon me fjalën dhe vazhdon me çdo krim me radhë. Dhe ky në Shqipëri është Edi Rama. Ky në Shqipëri e ka emrin Edi Rama. Ky është kthyer në genet e tjatit ti. Nuk marrun kur përgjigj djalin për babën. Jo. Por kur djali manifeston në mënyrë identike paternën e tjatit, sigurisht atëherë i rikujtojmë. I ati i ti firmoste varjen në litar të poetit disident Havzinela në gusht të vitit 1988. Pra vartë në litar fjalën e lirë. I biri i tij në vitin 2019 don të varë në litar portalet, don të varë në litar mediat, ka sjell në parlament ligjin, me të cilin sillet si xhelat ndaj fjalës së lirë. Ky është emergjencë kombëtare, aq sa është dhe tërmeti, për ta përmbysur sa më parë. I dashur zoti Kremer, zëvendës Kristian, zëvendës sekretari i përgjithshëm, shumë mirë njohës për rezolutën që votoi Partia Popullore në Zagreb, por e konsideroj shumë emergjente një mision fact-finding mission të Partisë Popullore, të deputetët Partisë Popullore në Tiranë. Sepse këtu ka zhvillime jashtë çdo imagjinate. Dhe kur të njihni mirë, ju na ndihmoni me gjithë shpirtin, po do mund të na ndihmoni edhe më shumë. Ndaj dhe ne presim. Ne jemi shumë mirënjohës deputetëve të Bundestagut, të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, e them këtu, në paraqitjen e realitetit shqiptar, në paraqitjen e ndershme dhe objektive të realitetit shqiptar. Por ne duam që edhe nga grupi Partisë Popullore parlamentar të vinë, që janë të partive të ndryshme, jo vetëm CDU-s, dhe të shohin këtu realitetin shqiptar, se si një narkos, njeri që ka ndërtuar këtu narkoshtet, sillet ndaj lirive dhe drejtave të qytetarëve, se si ky spastron bën spastrim etnik të Shqipërisë, se si ky njeri zbon prezent të rinj shqiptar nga Shqipëria me të gjitha mënyrat, dhe i lumtur se largohen. Miqtë e mi, kam unë këtu një grafik që tregon se nga viti 2008 deri në 2014, popullata në Shqipëri filloi të rritet, dhe jo të bjeri, sepse këtu kishte shpresë, sepse rruga për në Europë nuk u bllokua ndonjëherë, por gjithnjë u bë çdo hap, kurse ky ka bllokuar rrugën për në Europë. Ky zbaton as si parim as një standard. Ky pret ju që ta përmbysni një minutë më parë. Dhe misioni juaj duhet jetë ky dhe vetëm ky. Ky po tallet në mënyrën më cinike me qindra mijëra shqiptar që vojnë sot nga tërmeti. A e dini ju të dashur të ri? A e dini ju të dashur të ri? Se kur një qeveri vendos për gjendjen të jashtëzakonshme, merr dy vendime,
Vendimi parë janë forcat që ajo mobilizon për të përballë me gjendje jashtëzakonshme dhe mbrojtur qytetarët e vet. Vendimi i dytë janë parat që ajo mobilizon, cakton nga buxheti për të plotësuar nevojat. A e dini sa ka caktuar ky nga buxheti? Nga taksat e popullarëve tuaj dhe tuaja që paguani. Ky ka caktuar gjithsej 62.000 euro në 3 javë. Ky është kriminal. Ky është krim i shëmtuar. Ky meriton të dërgohet me njëherë në gjykat për tallin që bën. A mundet? Ju përgëzojmë edhe për ulën me nderim të madh para jush, vullnetarizmit tuaj për të mbështetur qytetarët në nevojë. Por një qeveri që në një muaj, në 3 javë, shpenzon për një gjendje të tillë dramatike gjithsejt 60.000 euro, është një qeveri që kryen një krim të shëmtuar para popullit të vet. Dhe pse kjo? Sepse fondi rezervë të qeverisë, i cili përbëhet nga taksat tuaja, taksat e shqiptarëve, e ka përdor për luks, orgji dhe tjerë. E dini ju se një pjesë e vrasjeve të tërmetit janë vrasje shtetërore. Po pse janë vrasje shtetërore? Po, se pallatet e Thumanës ishin të pabanueshme nga tërmeti i 22 shtatorit. Ishin deklaruar të pabanueshme. Dhe ata banorë, në qoftë se sipas përcaktimit të vetë qeverisë, do ishin shtrëhuar në një vend tjetër, do ishin gjallë të 24-rt. A e pat ju një video rastin e një zonje të moshuar. I kishte ardhur djali nga Italia. I kishte bler një shtëpi të vogël, 20.000 euro. Dhe ajo falënderonte të birin se ishte gjallë, e kishte tërhequr nga pallatet e vdekjes. Kështu janë një pjesë e pallateve në Durrës, kështu ishte konvaleshenca e ushtrisë, e policisë. Dhe ky kalon nga 10 orë në ekran, vetëm dhe me sulme kundër medjave, vetëm për të fshehur veprat e tij penale. Ndaj dhe e kemi këtë emergjencë. Duhet bëjmë gjithçka për të lehtësuar dhimbjet e vëllezërve e motrave tona të goditur nga tërmeti. Sot janë mira fëmijë që flenë në çadra. E keni dëgjuar ju njëherë të përmend këtë problem? Këtë zotëri? Po, për të bërë poza me fëmijët në televizor çdo ditë. Po për ata që flenë në car. Dhe çfarë çadrash? Çadrat improvizura me leska. Nuk thot një fjalë të vetme. Po pse s'pas ka Shqipëria kapacitete hoteliere për t'i kapur ata fëmijë kudo që janë, dhe sistemuar me nënat e tyre në hotel Gjersat Daldimri? Jo, po ku ka shpirt ai? E shpirt katran. Ju them unë ju. Ai çdo gjë që e bën për show. Unë nuk po zgjatem më shumë, por po e mbyll me thirrje për ju dhe gjithë tritë e Shqipërisë, të ngërjemi fuqishëm, se tërmeti ishte një fatkeqësi natyrore. Edi Rama është një fatkeqësi kombëtare, sociale, politike, natyrore të gjitha llojeve. Kur u takuam për herë të parë me Natalin, fakt vetëm para 2 muajsh,
në konventën vjetore të Junge Unionit, Forumit Rinor të CDU-s, forumit tonë si motor. Ajo shprehu shumë interes për të ardhur në Shqipëri në aktivitetin e parë të organizuar nga forumi, në një aktivitet të madh. Dhe unë kam kënaqësinë sot që ajo vjen të na përshëndes dhe të thotë fjalën e saj në emër të Sekretariatit Marrëdhënieve me Jashtë të Kristian Demokratëve Gjerman dhe për të folur këtu në Tiranë për gjithë kontributin që ju keni dhënë si vullnetar pas tërmetit 26 nëntorit, por mbi gjitha për të ardhmen tonë së bashku me partnerët tanë gjerman në krah. Faleminderit Natali, fjala për ju. Ja, sehr geehrter Herr Professor Berisha, Shumë i nderuar zoti lieber profesor Lutzi Berisha, Basha, i dashur lieber Lutzi Belit, Basha, i dashur lieber Belit, Tobias i Rittershoff dashur und Tobias lieber Rittershoff, Christian Kremer, i dashur liebe Christian Freundinnen Kremer, und të dashur Freunde. Shok dhe shoqe, miq dhe mikesha. Ja, ich fühle mich zunächst einmal sehr geehrt im Namen der Christlich-Demokratischen Union Deutschlands und auch im Namen der Jungen Union natürlich hier ein paar Grußworte an euch zu richten. Të marr fjalën përshëndetse para jush në emër të Unionit CDU nga Gjermania. Zunächst einmal möchte ich euch aber ganz herzlich gratulieren für die tolle Organisation. Dua t'ju përgëzoj dhe për organizimin perfekt dhe të mrekullueshëm. Und ich möchte euch sagen, dass ich ganz persönlich beeindruckt bin, wie viele junge Menschen hier sind. Se sa të rinj janë prezent këtu sot. Und vor allem, wie viele junge Frauen hier vertreten sind. Gjithashtu se sa vajza të reja ndodhen këtu. Und das meine ich jetzt wirklich ernst. Da kann die CDU und auch die Junge Union in Deutschland sich noch ein Beispiel daran nehmen, in einer Veranstaltung so viele junge Frauen anwesend zu haben. Nga ju, duke parë se sa përqindje të lartë të vajzave të reja keni ju në unionin tuaj. Ja, lieber Bülent, als du mich vor 2 Monaten gefragt hast, ob ich schon in Albanien war und ich gesagt habe, nein, noch nicht, aber ich habe natürlich großes Interesse, hätte ich wirklich noch nicht damit gerechnet, jetzt 2 Monate später schon hier zu sein. Und ich bin sehr aufgeregt und auch voller Vorfreude auf die nächsten 2 Tage und auf die Diskussion und auf den Austausch mit euch. Das Symbol, das wir als internationale Partner hier haben, ist ein Zeichen von internationaler Kooperation. Bashkëpunimi që ne kemi është dhe simbol I bashkëpunimit ndërkombëtar, aber auch internationaler Freundschaft und por dhe Partnerschaft. Në plan ndërkombëtar dhe I partneritetit ndërkombëtar. Euer Vorsitzender Lutzi Basha war schon in den vergangenen Jahren bei uns am Parteitag und hat auch den Dialog mit unserer Parteiführung regelmäßig gesucht. Dhe gjithmonë ka kërkuar të ketë dialog të vazhdueshëm me leadershipin e partisë tonë. Jetzt im November, als da war, bei uns, lieber Lutzi, hat auch direkt ein Gespräch mit unserer Parteivorsitzenden gehabt und auch dadurch zeigen wir, dass der Dialog mit Albanien sehr wichtig ist. Pikërisht përgjigja ndaj kësaj kërkese tregon se sa e rëndësishme është për ne të kemi marrëdhënie me Shqipërinë dhe dialogun me partinë tuaj. Auch der Vorsitzende der Jungen Union, Tilman Kuban, war erst Anfang November hier, mit euch zu sprechen. Zunächst möchte ich vielleicht noch was Persönliches sagen. Ich bin mit 16, also 2006, in die CDU und in die Junge Union Deutschlands eingetreten. Kur isha 16 vjeçe dhe njëkohësisht u bëra dhe pjesë e forumit rinor të CDU-s. Bereits im Alter von 16 hatte ich das Gefühl, okay, die junge Generation muss sich politisch engagieren, ehrenamtlich einbringen. Kisha pikërisht bindjen e thellë që dhe të rinj do duhet të angazhohen politikisht, do duhet japin kontributin e tyre vullnetar. Genau wie ihr bin ich der Meinung, dass es wichtig ist, sich ehrenamtlich zu engagieren, jam e mendimit që është shumë e rëndësishme të angazhohesh në mënyrë honorifike, pra për të dhënë një kontribut vullnetar.
für unsere Generation und auch die zukünftigen Generationen eine Welt zu schaffen, die für uns krijojmë një botë të mirë për brezin ton, po dhe për brezin e ardhshëm. Die für uns wichtig ist und die wir mitgestalten müssen. Pra një botë të re e cila të jetë e rëndësishme në përgjithë të kërkesave tona dhe ku ne të kemi mundësi ta formosojmë vetë këtë të ardhme, këtë botë të re. Und dass ihr alle hier seid, ist ein Zeichen dafür, dass ihr die Zukunft eures Landes mitgestalten wollt und dass ihr euch dafür engagieren möchtet. Këtu tregon që ju keni vullnetin për të formuar të ardhmen e vendit tuaj dhe që të angazhoheni politikisht. Meine Partei unterstützt euch. Partia ime ju mbështet und möchte euch auch in Zukunft unterstützen. Dhe synon dhe dëshiron t'ju mbështes edhe në të ardhmen. Den demokratischen Prozess hier in Albanien und für die Zukunft in Europa zu gestalten. Të vazhdohet, të thellohet procesi i demokratizimit jo vetëm në Shqipëri, por natyrisht edhe në Evropë. Aber auch inhaltlich habt ihr ja in den letzten Wochen und Monaten, aber mit Sicherheit auch in den letzten Jahren gezeigt, muajt e kaluar, po ndoshta edhe në vitet e kaluar ju keni treguar dass ihr euer Land wirtschaftlich und auch demokratisch në mënyrë demokratike dhe në aspektin ekonomik in eine europäische Zukunft bringen möchtet. Ju dëshironi ta afroni vendit tuaj drejt një të ardhme evropiane. Von dem, was ich auch höre, in Zusammenarbeit mit der Konrad-Adenauer-Stiftung, arbeitet ihr auch an einem wirtschaftlichen Programm. Me sa kam dëgjuar dhe kam marrë informacione dhe në bashkëpunim me Fondacionin Konrad Adenauer, ju jeni duke punuar për një projekt, program ekonomik. Und ich möchte euch ermutigen und auch stärken in Zukunft weiter. Dhe dua t'ju inkurajoj dhe t'ju përforcoj këtë dëshirë, këtë bindje që dhe në të ardhmen inhaltlich euch in eurer Mutterpartei so gut es geht einzubringen und auch mit Schwung kontributin tuaj në përmbajtje, domethënse në partinë tuaj nën weiterzumachen. Dhe të vazhdoni punën tuaj më tej. Wir in der Jungen Union sagen, wir sind der Motor der Mutterpartei und wir müssen auch gelegentlich diesen Motor etwas mehr ankurbeln. Ne të forumit rinor të CDU-s gjithmonë e shohim veten si motori i partisë nën dhe mendojmë që duhet të japim kontributin ton për ta ndihmuar punën e saj. Ihr habt Freunde in Europa, ihr habt Freunde in Brüssel, ihr habt Freunde in Deutschland. Ju keni miq në Evropë, keni miq në Bruksel, gjithashtu dhe në Gjermani. Und wir tun unser Bestes, euch zu unterstützen, dhe ne do t'japim më të mirën për t'ju mbështetur ju, die EU-Integration in der Zukunft zu ermöglichen. Në mënyrë që të mundësohet integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian në të ardhmen. Abschließend möchte ich auch sagen, dass die CDU Deutschlands nicht ohne die Unterstützung der Konrad-Adenauer-Stiftung das tun könnte, gerade im Ausland, was wir nicht ohne deren finanziellen, aber auch partnerlichen Unterstützung alles ermöglichen können. Gjithsesi nuk duhet të lë pa përmendur që partia CDU nuk do të kishte mundur ta jepte siç duhet kontributin e saj Karshiush pa ndihmën e vyer të Fondacionit Konrad Adenauer, një ndihmë kjo jo vetëm në rang partneriteti, por një ndihmë edhe në fushën financiare, për të pasur bashkëpunimin ton. Also gerade von den Jugendlichen und auch was Benet mir berichtet und was ich regelmäßig von Tobias höre, ist, dass ihr eine großartige Arbeit macht. E di që keni pasur së bashku një bashkëpunim të shkëlqyer, keni bërë punë të mirë, gjë që e kam dëgjuar dhe nga Tobiasi i Fondacionit Konrad Adenauer, po edhe nga Belindi. Und gerade in den letzten Wochen, als ihr hier das schwere Erdbeben hattet, habe ich auf Facebook und auch auf Instagram gesehen, was ihr alles Tag und Nacht für die Opfer getan habt. Dhe madje edhe në këto javë të vështira pas tërmetit, kam parë, ju kam ndjekur nëpërmjet Facebookut apo Instagramit se sa keni kontribuar dhe çfarë ndihme keni dhënë ju për viktimat e kësaj katastrofe. Also bitte macht weiter so, sucht den Austausch, meldet euch bei uns, wenn wir was für euch tun können. Ju lutem vazhdoni punë, kërkoni shkëmbim idesh, shkëmbim përvoje, trokisni tek ne nëse ju duhet ndihmë.
arbeitet zusammen, bashkëpunoni me njëri tjetrin, arbeitet mit der Konrad-Adenauer-Stiftung. Bashkëpunoni me Fondacionin Konrad Adenauer. Und ihr könnt auf die CDU Deutschlands und auf die Junge Union in Deutschland euch sehr verlassen. Gjithmonë mund të mbështeteni dhe të keni shpresë për ndihmë nga CDU-ja e Gjermanisë dhe nga Forumi Rinor i saj. Folëm pak më parë në fakt për një nevojë imediate për ndryshim leadershipi dhe ndryshim modeli në Shqipëri. Në 15 dhjetor të 2010-s, Shqipëria liberalizonte vizat, i rikthente dinjitetin të rinjve qytetarëve shqiptar. Ministri i brendshëm atëherë ishte Lulzim Basha, një ministër që punonte çdo ditë në kuadër të arritjes së kësaj ëndre për çdo shqiptar. Në këto 6 vite kemi parë se ministri më i suksesshëm i brendshëm i qeverisë socialiste, sot që ne flasim, është në hetim ndërkombëtar për trafik droge, Sajmir Tahiri. Ministri i pasardhës i brendshëm ish prokuror në periudhën e diktaturës, u largua nga detyra pasi i vllai u zbulua se ende ishte në krye trafiku drogës dhe duhet vuante një dënim në Itali. Ndërkohë që ministri aktual i brendshëm i Shqipërisë, të vetmen arritje që ka në këtë një vit detyrë ka helmimin e qytetarëve dhe të rinjve protestues, të nënave, grave, fëmijëve në çdo protestë organizuar nga opozita. Ky është një realitet, këto janë fakte dhe ky është një ndryshim modeli që i nevojitet çdo shqiptari. Një ndryshim leadershipi që është i nevojshëm për çdo të rinj mbi të gjitha. Andaj, unë uroj që në 2020-ën, sërish në këtë datë, ne të vim këtu në 10 vjetorin e liberalizimit të vizave, ku zoti Basha tjetë përpara jush si drejtues i qeverisë dhe ne të debatojmë për program, të debatojmë për premtimet e Partisë Demokratike, të debatojmë për ato premtime që ka dhënë Partia Demokratike, për çfarë është përmbushur dhe për çfarë mund të bëhet më mirë. Zoti Basha, uroj që ju së shpejti ta rikthini diskursin politik të rinjve nga brain drain në brain gain, të rikthejmë trurin në Shqipëri dhe më të mirët. Faleminderit, fjala për ju, zoti Basha. Faleminderit Belind, mirë se u gjejt, dashur të rinj dhe të reja përfaqësues të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, dashur doktor Berisha, mleoni ta nis me një përshëndetje mirë se ardhje për miqtan, për Florian Feyerabend, mikun ton, që mbulon në Shqipërinë dhe gjithë rajonin nga Berlini, për Natalin, përfaqësuesen e partisë tonë si motor, Kristian Demokratëve të Angela Merkel, dhe po kështu për mikun ton të shtrenjtë që na vjen për herë të dytë dhe ka premtuar që do të vi edhe herën e tretë në një Shqipëri ndryshe, në një Shqipëri të ndryshuar, për shkak të pasionit, patriotizmit dhe europianizmit të rinisë demokrate dhe rinisë shqiptare, zëvend sekretarit të përgjithshëm Partisë Popullore Europiane, Christian Kremer. Dikun mes është dhe Tobias Rütershoff. Edhe mik i huaj, edhe mik pritës dhe bashkëorganizator në emër të KAS Tiranës, faleminderit për gjithë punën dhe mbështetjen që jep Forumit Rinor dhe Partisë Demokratike. Të dashur të rinj dhe të reja, të dashur zonja dhe zotëri, kjo akademi po zhvillohet një moment shumë të vështirë për Shqipërinë. Tërmeti, që goditi vendin ton me 26 nëntor dhe mori 51 jetë njerëzish, ka vënë në vështirësi mijëra familje, dhjetra mijëra bashkëqytetarë tanë, mijëra voglush, fëmijë dhe të rinj, dhe ka goditur rënd ekonominë kombëtare, duke goditur ekonominë e qyteteve të rëndësishme të Durrësit, Tiranës dhe Lezhës. Kjo fatkeqësi tregoj nga njëra anë solidaritetin e jashtëzakonshëm që karakterizon shqiptarët në momente të tilla, por po kështu nxorrim pa fytyrën e fshehur lehtë pas makijazhit propagandës të një shteti kartoni, të rrëzuar kohë më parë nga një tjetër tërmet, nga tërmeti i babzis, nga tërmeti i korrupsionit, që ka penetruar çdo qelisë nga nivelet më të ulta deri në nivelin më të lartë. Por megjithatë, fjalët e para dhe mirënjohja më e thellë është sot
për solidaritetin e jashtëzakonshëm, për përgjegjësinë dhe gatishmërinë për t'ju gjendur pranë pikërisht njerëzve në nevojë, njerëzve të goditur më rënd nga kjo fatkeqësi. Shumë prej jush këtu në këtë sallë, të cilët i falenderoj sepse e di që gjithë ditën kanë qenë në terren pranë njerëzve dhe sonte ndodhen këtu në këtë Akademi Politike. Djemve dhe vajzave të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, djemve dhe vajzave të rinisë shqiptare që u mobilizuan dhe punuan e po punojnë natë e ditë për t'ju gjendur pranë qytetarëve të pastreh, të pa ushqyer e të pa shpresë. Nuk kam fjalë për t'ju shpreh mirënjohjen gjithë secilit prej jush, gjithë rinisë shqiptare që ka udhëhequr me shembullin e saj, e në veçanti Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Jam krenar për ju, ne demokratët jemi krenar me ju, shqiptarët janë krenar me ju, vazhdoni të bëni atë që bëni më mirë, të jeni pranë njerëzve nevojë, me shpirtin tuaj të sakrificës, me pasionin tuaj për të ndihmuar me pathyeshmërinë e vlerave tona si demokratë. Ky është një moment që konfirmon atë që unë kam besuar dhe besoj prej kohësh, se në Shqipëri ka tashmë një brez të ri, të gatshëm për të marrë në dorë fatet e saj me përgjegjësi maksimale. Detyra ime, detyra jonë është të krijojmë mundësinë, të krijojmë kushtet për këtë stafetë përgjegjësisë, por po kështu së bashku të punojnë për një Shqipëri që ofron një mundësi krejtësisht tjetër për arsim dhe punësim për rininë shqiptare. Pak ditë para se fatkeqësia të godiste, ne ishim së bashku në një tur kombëtar bashkëbisedimi, ku unë dëgjova shumë ide dhe mendime të vlefshme, sugjerime nga ju dhe bashkëmoshatarët tuaj në Tiranë, në Durrës, në Kruj, në Korçë, në Shkodër, në Vlorë dhe kudo në Shqipëri. Të gjitha këto ide dhe mendime që nuk i dëgjoj për herë të parë, janë duke u përpunuar nga ekspertët e Partisë Demokratike, nga njerëzit profesionistë, me një përvojë të jashtëzakonshme të spikatur, për të paraqitur para jush një program të plot, të detajuar dhe reflektues të nevojave tuaja, të shpresave tuaja për Shqipërinë e vërtet dhe jo Shqipërinë e propagandës dhe të gënjeshtrave të përditshme të përnatshme. Disa piketa i kemi vendosur në programin tonë, edhe mendimin e çmuar të ekspertëve të Unionit Kristian Demokrat dhe të Fondacionit Konrad Adenauer, që unë dua t'i ndaj me ju sot në nisje të kësaj akademie dhe me kontributin tuaj t'i çojmë edhe më tej, jo vetëm në arsim, por në të gjitha fushat. Ne kemi nisur punën për një ligj të ri për arsimin e lartë me kontributin e studentëve dhe të pedagogëve. Financimi në nivele rajonale dhe më pas europiane, autonomia, decentralizimi dhe bashkëqeverisja me studentëve dhe pedagogëve janë në themel të koncepteve të reja të një ligji bashkëkohor për arsimin e lartë. Partia Demokratike është e vendosur të shpenzoj $75 milion në vit më shumë në dispozicion për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor, nga cilat $38 milion për të financuar tarifat e bachelor dhe master. Unë i mbetem besnik dhe jam i vendosur ta çoj deri në fund për kushtimin që kam marrë një vit para jush këtu në këtë sallë, subvencionim 100% tarifave bachelor dhe master për studentët që vinë nga familje me më pak se 64.000 lekë të ardhura në muaj dhe subvencionim në masën 50% për studentët që vinë nga familje me të ardhura mbi 64.000 lekë në muaj. Stazhet paguara në masën 30.000 lekë të reja në muaj për 10.000 studentë çdo vit. Fokus tek orientimi i investimeve në kërkimin shkencor, në cilësinë e trupës pedagogjike, në infrastrukturën studentore dhe atë akademike, në degët për cilat ka nevojë tregu i punës sot dhe nesër, fokus i veçantë te teknologjia e informacionit, ekonomia, administrimi i biznesit, inxhinieria, mjekësia, agro dhe veterinaria, turizmi e kështu me radhë. Ne po punojmë
që të kemi gati ashtu siç ju keni kërkuar, një paket lehtësirash financiare për bizneset që punësojnë të rinj dhe bizneset e themeluara nga të rinj. Ne do ta nisim planin ton duke çliruar energjitë dhe financat e marra peng nga një grusht oligarkësh klient të kryeministit aktual. Ne do ta nisim me anullimin e koncesioneve dhe PPP-ve korruptive, parat e cilave do t'i çojmë për rritje ekonomike, për nxitjen e punësimit dhe për arsimin. Ne do të bëjmë gjithçka që të krijojmë mundësi që të rinjtë e Shqipërisë të zgjedhin, që ndrojnë këtu, sepse këtu do të kenë mundësitë për punësim dhe kushtet për të ndërtuar jetën e tyre me cilësi, vlera dhe standarde europiane. Të dashur të rinj dhe të reja, të dashur miq, ashtu si zoti Kremer e preku pak më parë, në vend të zgjidhjes problemeve që e mbajtën peng Shqipërinë vetëm 3 javë më parë dhe ndëshkuan padrejtisht edhe Maqedoninë e Veriut, kjo qeveri është e vendosur të vazhdojë kursin e saj të përplasjes totale me vlerat që përbëjnë identikitin perëndimor të demokracive europiane. Nuk ka demokraci pa liri fjale, nuk ka liri politike pa liri fjale. Kjo qeveri dhe ky kryeministër këtë të mërkur do të paraqesin në parlament 2 projekt ligje që janë asgjë më pak se shpallje lufte ndaj fjalës së lirë. Asgjë nuk është e rastësishme, asgjë nuk po ndodh në mënyrë të befasishme. Për vite me radhë Shqipëria ka rënë poshtë më poshtë në indeksin botëror të lirisë medias, vetëm vitin e kaluar rënja është nga vendi 75 në vendin e 82. Organizata prestigjioze botërore e gazetarëve reporterët pa kufi raportoi se Shqipëria vitin e kaluar u përkeqësua me 7 vende, me njerë pas Salvadorit, Butanit, Panamas dhe Lesotos. Duke të qartë se kjo qeveri do të fsheh e të maskoj dështimet dhe abuzimet e saj përmes pengimit lirisë fjalës dhe censurës së medias. Ja, pse i duhet paketa e ashtu quajtur anti-shpifje, por në fakt anti-fjalë lirë, sepse vetëm 3 vitet e fundit Shqipëria ka pësuar rënje nga viti 2016 në vitin 2019 në indeksin e perceptimit të korrupsionit të Transparency International, duke rënë nga vendi 83 në vendin e 91 dhe pastaj në vendin e 99 në këtë indeks. I duhet për të penguar daljen në shesh të aferave korruptive, të korrupsionit dhe hajdutërisë masive qeveritare që po shtohet dita ditës në Shqipëri edhe në këto ditë të emergjencës civile. Sipas indeksit perceptimit të korrupsionit, për shkak të qeverisë aktuale, ky përkeqësim dramatik duke zbritur 8 vende vetëm 6 vitit të fundit e ka futur Shqipërinë në të njëjtin nivel me Kolumbinë, Filipinet, Tajlandën dhe Tanzaninë. Raporti i të bërit biznes i Bankës Botërore, përkeqësim nga vendi 63 në vitin 2019 në vendin 82 në raportin për vitin 2020, ke qeverisja e Edi Ramës e karakterizuar nga shtimi korrupsionit, nga kriminalizimi, nga neglizhenca, nga paaftësia totale dhe dështimi me çdo politikë të shpallur e të pashpallur, ka bërë që vendi ynë të shkojë 19 vende prapa në raportin e përvitshëm të bërit biznes të Bankës Botërore, duke në renditur sa i përket lehtësimit të bërit biznes dhe tërheqjes së investimeve të huaja me njerë pas Mongolisë dhe Kirgistanit. Kjo qeveri sjell vetëm varfëri, papunësi dhe emigracion, dhe kjo është e vërteta e hidhur që Edi Rama dhe qeveria e tij don të mbulojë dhe të shtrembrojë përmes paketës ligjore kundër fjalës lirë. Dhe sfundmi, niveli konkurrueshmërisë globale sipas raportit të përvitshëm të World Economic Forum Davosit, 75 vendin 2017, 76 2018, 81 2019, kjo rënje në pikjat e nivelit konkurrueshmërisë, e cila shkon dorë më dorë me largimin e investimeve të huaja, mbylljen e vendeve të punës, që godet më rënd se këdo rinin e Shqipërisë, në veçanti rinin e kualifikuar, rinin që del nga universitetet. Kjo rënje është edhe një nga arsyet më të forta të kësaj qeverie për të goditur lirinë e fjalës dhe të mediave, sepse është bërë praktikisht e pamundur të fshihet, kamuflohet apo manipulohet
realiteti i prapambetjes ekonomike të Shqipërisë në këtë qeverisje të korruptuar dhe dështuar. Ky raport, i cili për këtë vit na rendit të 81-tin, po kështu na vën në një shoqëri as pak europiane mes Jamaikës, Trinidad dhe Tobagos, Republikës Dominikane. Nismat ligjore për të penguar lirinë e shprehjes kanë vetëm një qëllim: të manipulojnë, të mbajnë të fshehura të vërtetat e gjendjes keqe ku e ka katëndisur kjo qeverisje e vendin. Indeksi demokracisë, i përpunuar nga njësia e inteligjencës e revistës prestigjioze The Economist, e ka nxjerrë si vjet Shqipërinë regjim hibrid, edhe pse po mbushen 3 dekada nga rrëzimi i diktaturës komuniste dhe tranzicioni drejt një shoqërie të hapur pluraliste. Sipas këtij raporti, regjim hibrid konsiderohet kategoria e tretë e renditjes pas demokracisë plot, demokracisë me probleme dhe para kategorisë 4 dhe të fundit të regjimit autoritar apo diktaturës. Kjo analizë tregon se klasifikimi i Shqipërisë si një regjim hibrid ndodh për shkak të mungesës së një qeverie funksionale, pa rregullsive të proceseve zgjedhore, niveleve të larta të korrupsionit, sundimit të dobët ligjit dhe mungesës së një sistemi të pavarur të drejtësisë. Vlen të theksohet se treguesi ku vendi merr më pak pikë është funksionimi i qeverisë, 4.71 pikë, dhe që media shqiptare karakterizohet vetëm si pjesërisht e lirë. Të dashur trinj, dhemb shifra e tmerrshme që tregon se vetëm nga emigracioni në vitin 2018 ekonomia shqiptare ka humbur 560 milion euro, ndërkohë që spitalet tona po zbrazen nga mjekët dhe infermierët. Prandaj në programin tonë parashikojmë të rrisim pagat e mjekëve deri në 1.200 euro, ndërsa infermierëve deri në 700 euro. Vetëm në këtë mënyrë do të arrijmë të ndalim këtë katastrofë, të përmbushim nevojat e vendit me staf mjekësor për të dhënë shërbime kudo ku jetojnë bashkëqytetarët tanë. Por të dashur të rinj dhe të reja, nëse nuk arrim të sigurojmë votën e lirë, të japim fuqinë e vendimmarrjes dhe kontrollit, ndëshkimit dhe vlerësimit përmes votës së qytetarëve, asnjëherë nuk do të mund të kemi një qeveri të përgjegjshme që premtimet me të cilat merr votat i bëjë realitet ose të largohet. Prandaj, beteja jon, beteja juaj, beteja e çdo shqiptari për votën e lirë është jetike për mirëqenien e qytetarëve, por edhe për avancimin e Shqipërisë drejt bashkimit evropian. Në kushtet e vendosura për Shqipërinë, garantimi i votës lirë është kryesori, dhe kjo nuk mund të realizohet pa ndëshkuar politikanët në bashkëpunim me krimin, të cilët blen votat dhe shkatruan proceset zgjedhore 2017 dhe 2016. Ne kemi bërë propozimet tona, ne kemi ofruar bashkëpunimin ton për reformën zgjedhore, tash 4 muaj me një qëllim: për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, të parakoshme, parlamentare dhe kushtetuese vendore në një ditë. Sot, në këtë ditë të 9 vjetorit të lëvizjes lirë, është koha për ta thënë qartë dhe shkoqur se kemi humbur shumë mundësi këto vite. Se përveç miliardave, kjo qeveri ka vjedhur popullit shqiptar 6 vite për të avancuar projektin ton për Shqipërinë si Europa. Pra verën tjetër, shpresojmë që një shans tjetër të jepet Shqipërisë. Deri atëherë, ne, Shqipëria duhet të përmbush detyrimet e saj, kushtet e Bundestagut janë udhërfyes ynë. Koha nuk pret. Është dëshmuar tashmë se me propagandë dhe show nuk ja hedh dot liderëve europian, nuk ja hedh dot as Angela Merkelit, as Macronit, as Komisionit Evropian. Rruga drejt Europës nuk kalon nga mashtrimet, propaganda e përditshme, por kalon nga reformat e vërteta, serioziteti dhe përkushtimi evropian. Prandaj është urgjente të nis puna sa më parë, pasi koha në dispozicion është e shkurtër për zbatimin e kushteve të Bundestagut, ku prova kryesore janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Unë kam bindjen se këtë borxh që ja kemi shqiptarëve, këtë borxh që ja kemi rinisë tonë të mrekullueshme, do të dim t'ja shlyem së bashku, duke ecur përpara në betejën që na pret, betejën për fjalën e lirë,
betejën për Shqipërinë Europiane, betejën për zgjedhje të lira e të ndeshme, që patjetër e me çdo kusht do t'i fitojë rinia europiane, Shqipëria europiane. Zoti e bekoft Shqipërinë, Zoti e bekoft rinin shqiptare. Faleminderit. Duke ju falenderuar gjithëve për pjesëmarrjen në aktivitetin e hapës, do të vazhdojmë me panelet për pak minuta, pasi të kemi bërë edhe pak pushime dhe pasi të përcjellim miqtë tanë që kanë ardhur vetëm për aktivitetin e sotëm. Faleminderit edhe një herë gjithëve.